Romeo po mbështet publikisht ribashkimin e Donaldit dhe Borës, ja detaj që e tregon këtë gjëm. Çdo detaj vogël duket se po përdoret nga fansat e ish çiftit Bora-Donald si një pjesë e puzzle-it të marrëdhënies së tyre pas daljes së aktorit nga Big Brother VIP. Duke qenë se historia e tyre ka qenë më e komentuara kohët e fundit në showbizin shqiptar, pjesë e saj janë bërë dhe konkurent të programit duke folur dy protagonistët apo duke dhënë indikacione. Kujtojmë këtu se disa ditë më parë Sami u postoi një foto me Donaldin duke shoqëruar me një emoji të flakës së Borës. E Samiu nuk qen ka i vetmi konkurent që mbështet çiftin Bora Donald. Ky i fundit bashkë me Efi, Mikelën e Rionin kanë publikuar një video nga makina teksa këndojnë këngën e re të Donaldit, Romeos dhe Elgitit. Videoja është postuar nga faqet e fansave dhe dy prej tyre e kanë ripostuar dhe Romeo në Insta Story. Ky veprim i tij është komentuar shumë nga njerëz si një mbështetje ndaj lidhjes së vllajt me moderatorën. Shtojmë këtu dhe faktin që pjesa e Donaldit në këtë këngë është komentuar si një dedikim për Borën.